A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahut të gjithëdijshëm mëshirëplotit. Allahut i cili na dalloi nga të gjitha krijesat. Na bëri pjesëtar të fesë së vetme, të ummetit më të lavdruar, të pejgamberit më të dashur e të çmuar, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Salat dhe selamet ia dërgojmë njeriut më të dashur në rruzullin tokësor, krijesës më të dashur tek Zoti, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët e ndoqën, e ndjekin, do ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër dhe ju të nderuara motra. Jemi në muajin e bekuar të Ramazanit. Vetë Ramazani është një olimpiadë e të mirave të Zotit që na ka dhënë neve. Është një mundësi e madhe e përfitimit dhe përmirësimit shpirtëror. Andaj, këtë muaj duhet ta shfrytëzojmë në maksimum për me arrit kënaqësinë e Zotit të Plotfuqishëm. Njeriu si qenie më e përsosur e Zotit është e përbërë përbërë prej disa komponentëve. Si pjesa fizike që kërkon ushqim, kërkon gjumë, kërkon veshmbathje, mirëmbajtje e kështu me radhë, gjithashtu edhe pjesa shpirtërore kërkon ushqimin e saj, mirëmbajtjen e saj. Dhe Agjërimi pikërisht këtu e luan rolin më të rëndësishëm. Sepse agjërimi nuk është vetëm një adhurim ritual, por është një rivendosje dhe mirëmbajtje dhe kombinim i qetësisë shpirtërore në mes trupit, shpirtit dhe mendjes. Ta kemi parasysh edhe një fakt tjetër shumë të rëndësishëm, se Zoti në Kur'an, në suren Rad, ajeti 28, pjesë e fundit ajetit thotë, Ela bi dhikrillahi tatmainnul kulub, me të vërtetë, pra vërtet me të përmendurit e Allahut qetësohen zemrat. Edhe kjo klima, kjo atmosferë e bekuar e Ramazanit, na qetëson shpirtrat tonë, por nëse ne i japim rëndësi një elementit kryesor të cilën do ta potencojmë në vijim. Njeriu si qenie posedon fuqi psikologjike. Tri fuqi psikologjike të veçanta janë enkas për njeriun. E para është kuve-i gadabije, kalon në literaturë, e quajtur fuqia, fuqia e agresivitetit. Pra njeriu në këtë jetë dinamike shpesh herë ndodh të jetë agresiv, të mos ketë në kontroll fjalët e veta, të ketë fërkime me anëtarët e familjes, me rrethin ku jeton, pra fuqia agresivitetit del në pah. Dhe kjo është gjë e shëmtuar. E dyta është kuvej nefsi. Pikërisht, pikërisht, me këtë fuqi dalin në shesh epshet, kënaqësitë epshore që janë. Dhe s'do mend që edhe këta janë prej atyre të shëmtuarve. Dhe Zoti i plotfuqishëm, përmes agjërimit na mëson neve një gjë të rëndësishme, e cila është këtë fuqinë e agresivitetit ta ulim, këtë fuqi epshore ta ulim përmes agjërimit, dhe të dalë në pah një fuqi e cila na afron më shumë tek Zoti, e quajtur kuvej aklije, fuqia, fuqia racionale apo ajo e mendjes. Përmes racios, përmes racionales, ne e kujtojmë më shumë Zotin, ne e duam më shumë Zotin, përkujtojmë rreth dhuntive të Zotit, përkujtojmë rreth të mirave që na ka dhënë Zoti i plotfuqishëm. Sepse në këtë jetë ne nuk kemi seklete materiale. Falë Zotit, këto i kemi më mirë se sa tjetri. Por, çfarë kemi a që ajo që na mundon, është shtrëngimet shpirtërore, të mos me qenurit të jo i kënaqur me ato që na ka dhënë Zoti. Gjithë mira që na ka dhënë, por përsëri kemi kemi shtrëngime shpirtërore. E si mund ne ta stabilizojmë shpirtin dhe mendjen tonë? Atë e stabilizojmë përmes agjërimit dhe përmes asaj fuqisë aklije, pra kuve aklije, fuqisë mendore. Meditimi rreth Zotit, meditimi rreth Allahut xhelle shanuhu wa xhelle xhelaluhu, për gjithë të mira që na ka dhënë, është një obligim i ynë. Andaj, ta vim dorën në zemër dhe të ta shohim veten se si është gjendja në rruzullin tokësor në krahasim me të mira që i kemi ne. Sa të mira na ka beku Zoti. Prandaj, rreth kësaj duhet të kujtojmë më tepër. Por të dashurit e mi, ta kemi parasysh një gjë. Allahu xhelle shanuhu ve xhelle xhelaluhu na ka dhënë agjërimin për me na i qetësu shpirtrat tona, për me u afru me Zotin më tepër, edhe ku edhe Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem në një hadith të tij thotë agjërimi është mbrojë, hadith tjetër agjërimi është shëndet, Për shëndet është psikik, shëndet shpirtëror, shëndet fizik. Gjithë këto i ka vetë agjërimi. Prandaj, si fjali që dua, që dua ta potencoj është që një dijetar, një poet i madh i cili është shqiptar, ka thënë një fjali shumë të bukur. Agjërimi fillon pas Bajramit, Ramazani fillon pas Bajramit, Haxhi fillon kur kthehemi dhe namazi kur e përfundojmë atë. Të tjerët i kanë thënë, këtë e ke gabim, jo ka thënë. Agjërimi fillon pas Bajramit. Atë që e kemi përfitu ne, atë që jemi kënaq gjatë tërë muajit të bekuar të Ramazanit, e harxhojmë pas saj, pas Bajramit. E kurse ai haxhiu i cili është kënaq me ato ritualet e haxhit, kur është kthy në vendlindje apo në atë vendin ku jeton, ai i shpreh ato mallëngjitë dhe ato pozitat që është kënaq atje dhe i harxhon këto ato të mirat që i ka mësu e kështu me radhë. Dhe ai person i cili falet, e fal namazin, Kur del nga xhamia ose kur e përfundon namazin, atëherë i fillon namazi atij. Sa është kënaq namaz, atë e harxhon jashtë. Dhe të ta rrumbullaksojmë këtë duke e lut Zotin e Plotfuqishëm, ja Rabbi, ne jemi prej atyre që mundohemi ta agjërojmë Ramazanin që ti na ke bë obligim neve. Ne jemi gjynahqarë, ne bëjmë gjynahe me vetëdije, pa vetëdije, për nder të asaj që mundohemi ta kemi imanin në shpirt, për nder të Esmail Husnas, për nder të agjërimit, na fal neve, na udhëzo neve, na beko dhe na bën prej atyre që do t'jesh i kënaqur me ne në këtë botë dhe të shpëtuar e të shpërblyer me Xhenetul Firdaus botën tjetër. Walhamdu Rabbil Alamin. El Fatiha.